Ora tet. Po dëgjoni lajmet e mëngjesit në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Përfundon në greva minatorëve të Trepçës pas arritjes së marrëveshjes e cila përmban disa kushte. Kryeministri Kurti pritet të raportojë sot në kuvent për dialogun në renditë është dhe votimi rezolutës për policinë. Për të gjashtën në herë sot tentohet konstituimi i komisionit hetimor parlamentar për rezervat shtetërore. Moti sot kryesisht i vranë, temperatura më e lartë në 19 gradë Celsius. Përshëndetje të nderuar dëgjues, mirë se vini në edicionin e lajmeve të mëngjesit në Radio Kosovë. Unë jam Ajlinda Dodo, operator në transmetim Zeqir Krosa, ndërsa redaktori edicionit Bajram Lani. Pas 10 ditësh, minatorët e ndërmarrjes Trepça kanë përfunduar grevën pas arritjes së marrëveshjes ndërmjet tyre dhe zyrtarëve të Ministrisë së Ekonomisë. Marrëveshja është arritur në orët të para të mëngjesit të sotëm. Sipas burimeve të RTK-s, marrëveshja përmban edhe disa kushte. Bajram Lani. Minatorët e Trepçës kanë dalë nga miniera ku për 10 ditë qëndruan në grevë me kërkesën për paga të rregullta, kushte më të mira dhe dorëheqje të menaxhmentit përkatësisht kryeshefit. RTK ka raportuar se në ndërmarrjen Trepça kanë qëndruar mbrëm deputet të vetëvendoses dhe zyrtar të Ministrisë së Ekonomisë. Me këtë rast është arritur marrëveshja me sindikatën e minatorëve për ndërprerjen e grevës. Përfaqësuesit e sindikatës e kanë lexuar marrëveshjen para minatorëve, të cilët më pas kanë dalë nga miniera. Gjatë daljes nga miniera, minatorët kanë refuzuar të përshëndeten me deputetët e televizjes vetëvendose dhe me zyrtarët e Ministrisë së Ekonomisë. Burimet të RTK-s bëjnë të ditur se marrëveshja e arritur përmban disa kushte. Sipas këtyre burimeve, pagat e minatorëve do të dalin jo më vonë se data 10 e muajit. Një ndër pikat e marrëveshjes ishte që së shpejti të shpallet konkursi për kryeshef të ndërmarrjes Trepça. Qindra minatorë të Trepçës ishin në grevë që nga 24 tetori, ndërsa patën premtuar se nuk do ta ndërpresin grevën pa u përmbushur tri kërkesat e tyre. Realizimi i pagës mujore më kohë nga data 6 deri më 10 në fillim të çdo muaji, shkarkimi kryeshefit dhe kushtet më të mira të punës. Presidenti Vjosa Osmani ka thënë se propozimi për draft statutin e Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe duhet i nështrohet shqyrtimit nga gjykata kushtetuese. Ajo i bëri këto komente gjatë takimit të rregullt me ambasadorin Shëbas në Kosovë Jeffrey Ovenier. Në një komunikat për media thuhet se në takim u diskutua edhe për të rejat e fundit nga procesi i dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ku presidenti Osmani theksoi se Kosova është treguar vazhdimisht palë konstruktive, ndërsa Serbia vazhdon me çasjen selektive që pamundson zbatimin e plotë të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Për dialogun në Kosovë-Serbi, kryeministri Albin Kurti pritet të raportojë sot në kuvendin e Kosovës. Në seancën që pritet të nisë nga ora 11, pikë rendit të ditës, është edhe raportimi kryeministrit Albin Kurti për takimin e fundit në Bruksel. Në renditet të kësaj seance është gjithashtu edhe votimi propozim rezolutës për mbështetjen urgjente financiare për policinë e Kosovës. Votimi projekt rezolutës nga debati parlamentar lidhur me nevojën për ngritjen e koeficientit të pagave si dhe pika të tjera. Ndërkohë, kreu i kuvendit Glauko Njufca pret sot në takim raportuese në asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës Dora Bakojanis. Ky e fundit dje pati takime me presidentin Vjosa Osmani e kryeministrin Albin Kurti, të cilët e njoftuan atë për punën dhe përkushtimin që po bëhet për anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Mejremet Ajrukaj. Presidenti Osmani në takim me Dora Bakojanis, raportuese për Komisionin e Çështjeve Politike të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, duke folur për aplikimin e Kosovës për anëtarësim në Këshillin e Evropës, ka nënvizuar se vendi ynë pret që debati dhe votimi i opinionit për aplikimin e Kosovës të bëhet sa më parë, në mënyrë që të procedohet edhe në votimin formal për anëtarësimin e saj nga Komiteti i Ministrave. Sipas presidentes Osmani, Kosova ka përfshirë Konventën Evropiane për Mbrojtjen e të Drejtave të njeriut dhe dokumentet e tjera ndërkombëtare në kushtetutën e saj, duke siguruar të drejtat e të gjithë qytetarëve, përfshir komunitetet jo shumicë, sundimin e ligjit dhe qeverisjen demokratike, siç është dëshmuar edhe nga vlerësimi i disa organizatave ndërkombëtare. Në këtë takim presidenti Osmani e ka njoftuar raportuesen Bakojanis për aktin e agresionit të kryer nga ana e Serbisë me datën 24 shtator. Dora Bakojanis, raportuese për Komisionin e Çështjeve Politike të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për aplikimin e Kosovës për anëtarësim në Këshillin e Evropës, e cila ndodhet në Kosovë, në misionin e saj fakt mbledhës në Kosovë është pritur në takim edhe nga kryeministri Albin Kurti. I pari i ekzekutivit u shpreh se për Kosovën anëtarësimi në Këshillin e Evropës është proces historik i cili i kontribuon mbrojtjes, promovimit dhe avancimit të demokracisë, sundimit të ligjit dhe të drejtave të njeriut dhe se Republika e Kosovës po angazhohet maksimalisht që çdo fazë
baza antarësimit të shkojnë në mënyrë më të mirë të mundshme. Ndërkohë që ndau me të rejat përsa i takon zhvillimeve politike në vend, performancës ekonomike, progresit demokratik dhe reformave të drejtanishme njofton Kryeministria. Ndërka që raportuesja Bakojanis u shprehe kënaqur me ndryshimin dhe zhvillimin që ka shënuar vendi prej vizitës së saj të fundit para 14 vitesh, teksa theksoi se raporti që do të përpiloj ajo nga qëndrimi saj, këtu do të shërbej si bazë për vendimarrje në paqe, thuhet në njoftim. Për të gjashtën herë, sot do tentohet konstituimi i komisionit të hetimor parlamentar në lidhje me procedurat për furnizim dhe menaxhim me rezerva shtetërore, keqpërdorimet dhe abuzimet e mundshme me rezerva shtetërore ndërmjet kualifikimit të procedurës si sekret shtetëror për furnizimet e tilla. Konstituimi i këtij komisioni ka dështuar 5 herë të tjera për shkak të mospranisë së përfaqësuese të vetëvendosjes në mbledhje. Sot do të mblidhet edhe Komisioni Parlamentar për mbikëqyrjen e financave publike, i cili pritet të shqyrtojë raportin e auditimit për pasqyrat financiare vjetore të Radiotelevizionit Kosovës, ku tëftuar janë bordi RTK-s dhe drejtori i përgjithshëm. Ky komision u mblodh edhe të martën që shkoi, por nuk mbajti mbledhje për shkak të mospranisë së kryetarit dhe nënkryetarës së bordit. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Para prokurorisë speciale në Prishtinë sot pritet të mbahet një protestë nga ora 12 për siç thuhet neglizhencën e prokurorisë në hetimin për rastin e Astrid Deharit. Për protestën ka njoftuar avokati Tom Gashi, i cili ka thënë se u bën 7 vjet nga vrasja e Astridit e prokuroria nuk do të shohë të vërtetën. Në samitin e Ballkanit Perëndimor kundër diskriminimit të racor në Prishtinë, kryeministri Albin Kurti u zotua në emër të qeverisë për t'u përballur me diskriminimin racor, për të mposhtur racizmin e për ta luftuar pabarazinë. Ai foli edhe për dy nisma të tjera që ka ndërmarrë qeveria që ai drejton. Kosova Generation Unlimited është një nismë qeverisë në bashkëpunim me UNICEF-in dhe biznesin. Ofron praktikë me pagesë për të rritë e moshës 16 deri 24 vjeç. Në anën tjetër, Superpuna është një nismë qeverisë për të subvencionuar të rrit e moshës 18-25 vjeç. Qytetarët serbë në katër komunat në veri po shprehin interesim të madh për regjistrimin e veturave me tabela të RKS, duke mësyr qendrat e regjistrimit në veri të vendit. Kjo pasi qeveria e Kosovës e ka shtyr afatin për regjistrim të veturave nga targat ilegale në ato të rregullta deri me 1 dhjetor. ZVND-s drejtori i policisë së Kosovës në veri Veton Elshani foli të entëm për numrin e veturave të regjistruara gjatë ditës. Dje kanë qenë të regjistruar, janë regjistruar 125 vetura, ndërsa deri në ora 12 sot 55 plus. Procedura është shku mirë, nuk kemi ndonjë problem për me theksu. Në javën e parë apo në fund të javës parë të dhjetorit, në rrugët e veriut Kosovës nuk duhet të ketë, nuk do të ketë vetura KMGLPR në çakullim. Ne do të trajtojmë ato sikur në praktikë sikur me rastet e rripit sigurisë, e ki se ki. Domethënë nuk do të thotë që në minutë pas gjysmës natës ne do ta bllokojmë veriun, nuk është ky rast, po ne do të merrem në secilin rast veçëveç. Policia e Kosovës ka njoftuar se testi për pranimin e kadetëve të rinë në polici do të mbahet me datën 3, 4 dhe 5 nëntor, do të nënshtrohen 4257 kandidat, aq sa kanë konkurruar në konkursin e shpallur. Kjo është faza e parë për zgjedhjen e kandidatëve që kanë konkurruar dhe testi do të mbahet në shkrim. Testi do të mbahet në Akademinë e Kosovës për Siguri Publike në Vushtri, thuhet në njoftimin e zyrës për informim të drejtorisë përgjithshme të policisë së Kosovës. Lajme nga bota. Ushtria izraelite ka njoftuar se ka përfunduar rrethimin e Gazës, ndërkohë që bilanci palestinezëve të vrarë ka arritur në më shumë se 9000 persona. Agjencitë ndihmë së OKB-s thonë se nga sulmet izraelite janë shkatruar edhe shkollat e kthyera në strehimore. Administrata e presidentit amerikan Joe Biden pritet të shpallë sot paketën e 50 me radhë të ndihmës ushtarake prej 425 milion dollarësh për Ukrainën dhe përveç kësaj, Ukraina pritet të merret edhe rreth 125 milion dollar armë dhe pajisje përmes autoritetit presidencial. Biden i ka kërkuar Senatit aprovimin për 106 miliard dollar fondë shtesë për ndihmë Ukrainës dhe Izraelit, si dhe sigurinë në kufirin me Meksikën. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë, sipas dhënave nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, do të mbajë mot kryesisht i vranët, ndërsa pritet të ketë edhe riga lokale shiu. Temperatura më e lartë pritet të arrijë në 19 gradë Celsius. Ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Faleminderit për vëmendjen.